Ilir Shaqiri habit ndjekësit poston videon që po bën nami në rjet, babai 90 vjeçar dhe vajza e tij, fituesi i edicionit të parë i spektaklit televiziv Big Brother VIP. Ilir Shaqiri ka postuar një video në rjetet e tij sociale, e cila ka habitur ndjekësit. Në të shfaqet e bija e tij dhe jati 90 vjeçar, duke kërcyer me këngë ritmike të rrymës country, Koton Ajo Gjo. Baba i balerinit na ka treguar se mosha është thjesht një numër, pasi trupi i tij duket mjaft në formë. Komentuesit kanë shprehur abi për fizikun e tij, ku dy prej tyre ishin gjyshi ka muskujt e pulpave si djali i ri. Një tjetër provë që mosha është vetëm një numër. Mosha për gjyshin është vetëm në shifra, se në trup është si një djali i ri. Një bravo e madhe për gjyshin e respekt. Sigurisht një bravo edhe për Emilin. Është vërtet një super video.